dera, me të vendos mbi kokë, edhe shko përqafoja këmbët. Me faculeta. Faculeta jote po, që ma ke hedh në fytyrë. Po, po, a ndihesh krenar? A ndihesh krenar për çka ke bërë? Atëherë, Unë po të bëj pyetje, po të bëj pyetje. A është mirë që kjo faculetë me ju hedh dikujt në fytyrë? A është mirë? Të kërkova falje mbrëmë. A është mirë? Po ti nuk më pranove. Pse bone? Sepse, pse bone? Pse bone? Pse bone? Pse e ke bë? Pse e ke bë? Pse e ke bë? Sepse ti merr Jo, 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 janë xhirune, janë xhirune. Thash pse e ke bë? Pse e ke bë? Çka the ti? A janë xhiru? Kur të pyeta pse e ke bë? A janë xhiru? A dëgjon ti? A janë xhiru? A dëgjon se po bëra si Selina, a dëgjon? Jo, jo. Po normal si Selina do bësh. A dëgjon? A dëgjon? Po se me kënd rrin ashtu bëhesh. Po ti je tu nejt me ta dhe je tu bë plerë si ata. Po. Po. A ke dëgju publiku? Po. Çfarë do pa tjetër nga unë? Artan, Artan, po. Artan Kola, Artan Kola. Po. I nderuar. Po. Pse e bëre? Se s'du me të dhënë asnjë lloj përgjigje. E bëre për qef, ma dhe dje. Jo, atë e ka pa publiku. Unë personalisht, do të kish parasysh që të kam thënë qysh mbrëmë. Kështu që falja, kur.